ato femre që ende janë në kërkim të një dyqani me veshje të veçanta, plot stile që sfidojnë kornizat e zakonshme të modës, tashmë ka një destinacion, MET. Brendi italian i cili sapo ka hapur dyer në City Park. Një impakt i madh që në hyrje të dyqanit, miksim stilesh dhe një street style i jashtëzakonshëm. Vizitorët e ekzaltuar provonin veshje të ndryshme, duke adhuruar çdo look. Punonjësia e dyqanit sqaron sepse është e rëndësishme që vajzat dhe gra të vishen me met. Nga mosat më të urta, duke marrë student deri tek zonjat që mund të gjejnë për veten e tyre veshje festive të përditshme. Është një brand që i përfshin të gjitha. Firma MET, ndryshe nga të tjerët, ka përveç cilësinë që normalisht është cilësia më e mirë që mund gjendet në tregun shqiptar, ka lërmishmëri ngjyrash, ka përbërjen e materialeve jeans të ndërtuara me gur Swarovski, gjithashtu dhe me perla. Me një llojshmëri të gjorveshesh dhe ngjyrash, brandi MET dallon nga çdo dyqan tjetër tani edhe në Shqipëri. Për të gjitha femrat që duan të vishën bukur, dyqanin e MET mund ta gjeni në qendrën tregtare City Park.